Po e fillojmë këtu bisedën e partë të cilin e realizojmë sot dhe do të flasim përgjithsi për sigurinë në trafik, ku javën që e lam pas dhe këto ditë njën si ditët e sigurisë në trafik, po ashtu është shënuar dhe dita evropiane pa viktima në trafik. E dim se vendi në vazhdimësi ka numër të lartë të viktimave në trafik. Kjo për arsye që sot kjo është arsye që sot do të flasim për këtë problem mjaft serioz. Kemi dy përfaqësues të cilët i kemi ftuar sot në studio. Kemi Jeton Rexhepin, që është drejtori i divizionit të komunikacionit rrugor. Mirëmëngjesi non kolonel njëkohësisht, mirë se erdhët në emisionin ton. Faleminderit shumë. Dhe nga Ministria e Infrastrukturës e kemi Fejzullah Mustafën, që është nga Departamenti për Siguri Rrugore. Dotri Mustafa, mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, mirë se qëtë. Faleminderit shumë. Më kujtohet që tash një vet kemi folë jo në këtë studio, në studion tjetër, mirë për zbashku për gjendjen trafik, për sigurin në trafik. Ndryshime sigurisht që ka të mëdha nga viti i kaluar. Çka mund të themi si vjet, si e kemi gjendje konkretisht? Faleminderit shumë. Qoftë referohemi i trend të statistikave të gjendjes sigurisë në trafikun rrugor për këtë vit, do të thotë dhe krahasojmë me vitin e kaluar. Mirë, por qoftë referohemi edhe një trendi të 10 vjeçari më shumë, do të thotë karakterizon me rënje të numrit të aksidenteve dhe me fatalitet, gjithsesi me persona të vdekur. Po ashtu këtë vit e karakterizojnë të gjitha llojet e aksidenteve, qoftë atyre me lëndime, aksidente me dëmë, aksidente në përgjithësi. Çka mund të them që ne kemi biseduar dhe përmes media do të thotë ne kemi falëndruar çdo herë që kem trajtu ose kem sensibilizua, kem kërku, kem mëzu, se si duhet cilën pjesëmarrjen trafikun rrugor, që të bëjnë sjellje të cilat duhet të jenë, apo duhet të bënë, qovë si pas regullave, apo si pas respektimit sinjalizimit, apo qovë të ati ndryqus, me vetë me qëllim që të do cilëja shoferve ndryshon, dhe numri aksidenteve qovë të atyre me fatalitet, me lëndime dhe me dëme të bie. Qovë se bëjmë një krasim, me një periud kër ne shenum në atë kohë që i këtë dita evropiane pa viktima në trafikun rrugor, mund të thënë që tash e një vit, do të të është një krasim kësisoj, do të të kemë 20 persona me pak të vdekur, do të thotë nga vit i kaluar deri me sot kur po flasim, apo i bje 20.2%, kemë 2239 persona me pak të lënduar, apo 11.22%, kemë 1890 aksidente me pak, apo 7.25%. Qëllimi i unë, jo vetëm i policisë Kosovës, i ministrisë, po ashtu duke referu strategjisë sigurisë rrugore, do të të që kemë referencë, po ashtu dhe planit zhvillimor policisë Kosovës, strategjive të ndryshme në vend, do të të ne objektiv kemë parandalimin e aksidente dhe reduktimin e personave të lënduar. Qërë si referomi, do të të edhe kërkesës dhe rekomandimin, qohën nga Komisioni Evropian, qohën nga, do të të shtetet e Evropiane, po ashtu i referohemi edhe rekomandimet të cilat dalin nga kombet e bashkume, të njëjta do të të kërkojnë nga shtetet, rekomandojnë që të bije numri aksidenteve me fatalitet, gjithsesi numri personat që humbin jetën ato aksidente. Të gjitha këto janë të përshive në planet tona të punës, po ashtu aktivitetet të cilat kërkohen. Këto dhëna që i kenë, faktikisht ne po flasim për një, po bëjmë një krasim nga viti kaluar deri tash. Mirë, po ky 6 mujori fundit duket se ka qenë me aksidente më pak, sigurisht edhe pandemia e ka bërë vetën, ka pas më pak lëvizje të personave në trafik. A është kështu në bazë dhënave që i keni? Po në qoftë se referohemi edhe këtij viti. Sidomos marsi dhe 3 muajt vijues që ishin. Ne mund t'ju them që në shkurt ne nuk kemi pas shkon pandemi. Jo. Asë në janë, asë kemë pas pandemi. Jo. Po të dy muaj do të të kanë qenë me rënje të aksidente në krahasim me vitin e kaluar dhe vitit tjera. Do të të në muaj në shkurt do të të kemë vetëm një aksident me fatalitet. Vetëm një rast. Do të të... Rekord. Po. Ndërso, edhe muaj, edhe gjatë pandemis, kemë pas raste, mirë po vjedin që policia Kosovës, jo vetëm në ofrimin e sigurisë rrugore, ka qenë angazhume maksimalisht do të në respektimin e gjitha rekomendime, udhëzime, vendime që kanë dalë nga qeveria e vendit, dhe po ashtu që normal që edhe numri i pjesëmarrësve apo lëvizjeve të reduktuara, të kufizuara do të kanë qenë. Ne do të kemi këtë referencë, do të thotë që edhe këtu kanë qenë një prej atyre të çojmë lëvizjeve më të reduktuara, do të thotë numrit të automjeteve. Mirë, po unë pe përsëris ne punojmë dhe kemi bërë raportin e dekadës. Është një ndryshim gradual, do të thotë që të lënë me dëshiruar, mirë, po do të shumë punë. Shumë punë do të jo vetëm nga policia, po nga të gjithë, që këtë trend do të të asynojmë dhe të arrim objektivat e asynuar do të që jo vetëm, thashtë dhe njerë për përsëris, të gjithë kërkojnë të ketë zero fatalitete, është vështirë, mirë, po do të shumë punë. E këtë arsye,
bashkarisht po mendohemi që shumë aktivitete të ndryshme, në një farë forme të jemë të quim çdo herë me qytetarët, çdo herë me pjesëmarrësit e trafikut dhe të rikujtojmë ata, do të rikujtojmë për gjendjen e sigurisë në trafik në rrugë, të rikujtojmë ata për ndryshimin e sjelljeve, të rikujtojmë për respektim të shenjave, të rikujtojmë ose zotimet e fundit, do të thotë që do të bisedojmë me kadrin e teme, se çka duhet vepruar që sjellja e trafikut të jenë ato që duhet të bëhen. Po. Gjendja e rrugëve ka shumë rol në këto aksidente, në shtimin apo në rënjën e numrit të tyre. Si e kemi gjendjen aktualisht, apo shkon drejt përmirësimit në mënyrë që të kursejnë jetët e njerëzve? Sa përket Ministrisë Infrastrukturës, ju e dini që me ngritjen e infrastrukturës rrugore, sidomos në autostrada dhe parametrat e aksidenteve në autostrada janë shumë më të vogla se sa në rrugë të tjera. Rrugët janë të kënaqshme, nuk mundemi të themi sepse duke pas parasysh zhvillimin ekonomik dhe çështjen sociale në Kosovë, atëherë kërkohet investime edhe më shumë në aspektin e rrugëve. Për momentin, domethënë, rrugët i kemi në një gjendje solide, nuk mundemi të themi që i kemi të këqija, sepse me rajonin, kur të krahasojmë me rajonin, mund të themi se i kemi edhe rrugët më të mira se sa rajoni duke pas parasysh gjendjen e Kosovës. Po, që tani, dhe më thënë, jemi në një grupë punus të përbashkët, sepse kemi një bashkëpunim që vlenë të potencot, kemi dhe lavdata nga Komisioni Evropian, sepse bashkëpunim e policinë e Kosovës është jarë zakonishtimi, që tani kemi një grupë punus e cili puna në evidentimin e akseve rrugore më të rezikshme, më herët jenë qujtë si black spots ose pikat zeza. Që kjo është shumë e rëndësishme. Po, është shumë e rëndësishme. Jemi duke punuar dhe i evidentuar akset rrugore ku janë më të rezikshme, më të frekuentuara, ndoshta ka edhe dikun që ka dhe më thënë rrugë katërshiritore, qarkullime rrugëve katërshiritore, nuk kanë bikalime ose në nënkalime, dhe më thënë këj grupë punus është duke bërë rekomandimet ose duke japë propozime se si të përmisohet gjendja sigurisë rrugore, sidomos në aspektin infrastrukturës rrugore. A ka filluar ndër që të përmirësohen këto, apo janë planet dhe ku cilat janë ato pika? Grupi punus është duke punuar, besoj që për një muaj delme rekomandimet e tia, po normal që grupi punës duhet të fokusohet në pika që mund të ndërhyjet me diçka që është më e vogël e investime shumë të mëdha, po për arsye sepse duhet të parashihen planifikimet buxhetore për vitet e ardhshme për të përmirësuar ato akse rrugore. Nëse tani do të thonë jemi duke bërë disa nga rekomandimet që duhet të jenë investimet më të vogla për përmirësimin e gjendjes aktuale që është në ato pjesë të rrugës. Po. Aksidentet me gjitha të pëndodhen, qofshin aksidente me dëme të shkaktuara, por ato kërë ndodhen me fatalitet, natyresh janë më dëmshme. Kush janë shkaktusit më të mëdhej të aksidenteve? Janë të gjithë dhe faktori njeri, faktori automjet, rrugë dhe rrethina të qimë apo incidenti. Mirë për shkaktarët më të shpesht të aksidente dhe të janë vetë shoferët, duke mos respektuar kufizimin e shpejtësisë, ku në shumisën raste qoftë atyre me fatalitet dhe aksidente me lëndime tronda, dhe të të referomi dhe të të shkaktarit mos respektim i kufizimit të shpejtësisë apo kushtet të rrugës dhe mos respektim i vetë kufizimit të shpejtësisë. Në qoftë se flasëm për zona urbana apo zona dhe të të në qytete, dhe të të kemë aksidente të qyme shumë me dame, të cilat prinë mos mbajtja distancës së sigurisë mes mjeteve, janë të kalimet e pa rregullta, po të kalimet në vendet të ndaluara, po ashtu dhe thot disa kundërvajtje me një përqindje më të ulët ose me përqindje më të vogël, të cilat dhe thot janë veprime të shoferit. Mi po kemë raste kur shkaktar janë edhe dhe thot vetë pjesëmarrësit të jenë trafik në rrugor, këtë rast këmësuri, dhe në lokacionet apo kalen rrugun ku kemë dalim duke mos respektuar dhe të të drejtat e pjesëmarrësve të trafikut rrugor. Kemë raste kur janë shkaktarë dhe të të edhe gjendja infrastrukturës apo gjendja automjetit, të cilat dhe të kanë një përqindje edhe njerë për përstres me dhogër se sa vetë faktor njeri. Faktor njeri është taj që drejtër mjetën, faktor njeri është taj që regullon mjetin. Kështu që në qovë se ne kujdesim për mjetin dhe për vetë vetën, dhe njetin ku kujdesim për pjesëmarrësin të trafikut rrugor, dhe të shkaktarë dhe të zvoglën përqindjen dhe të ma pak se sa dikon rrëth 85% që kore krasi me shkaktarët tjetë i automjeteve. Po, qështja e semaforëve, po e përmendi këtë sepse shkaktari njëri ju e thatë mirë për nejmi vetë pjesëmarës të komunikacionit dhe ndonjëherë
pa doshje, por obligohemi që të bëjmë ndonjë shkelje, sepse nuk kemi koordinim edhe aq të mirë të semaforëve në disa pjesë, po flasim të Prishtinës. Çfarë më thënë për semafor? Besoj që na këtë temë kemi diskutuar, jo vetëm në nivelin lokal, do thotë komunë. Ne kemi diskutuar, por ende s'ka ndonjë ndryshim. Po për atë thash me qëllim që është punë ekipore e juaja e përfaqësuesve të tjerë ndaj do thotë semaforëve do të kanë komunat në rrugët të cilat ju takojnë, ndërsa nëse kanë në rrugë nacionale janë të ministrisë. Ne po, kemi kërkuar. A keni pas këtë debate? Për këtë arsye thash, na kemi biseduar dhe kemi kërkuar do thotë shpesh dhe kohën e fundit, ta quajmë do thotë këtë muajin e fundit, kemi kërkuar që të rishikohen edhe njëherë semaforët, të rishikohet do thotë mënyra e ciklit të tyre, do thotë në ta quajmë proporcion me numrin e automjeteve, me lëvizjet e komësorëve. Ka nevojë do thotë një ndërhyrje do thotë komplet sinjalizimit dhe sinkronizimit të semaforëve në kryeqytet. Duke llogarit ose vazhdu me lëvizjet e tyre në drejtim të Fushë Kosovës, që lidhet me pjesën ose me komunën e Fushë Kosovës, dhe daljet cilat janë nga Prishtina. Shohim nga pjesa e rrugës për Bodejev, po kemi edhe daljen qytet do të nga pjesa e Veternikut. Dhe do të një ndërhyrje e semaforëve sa do pak do të lehtësonte këto ngarkesat në Ullkryqe, ku tani dihet lëvizjet qoftë të ndërtimit apo të banimit të qytetarëve, se cilën pjesë janë të koncentruar në Prishtinë, se ka janë lëvizjet. Nëse vazhdon bashkëpunimi dhe vazhdon ta çojmë puna e secilit, besoj që edhe institucionet tjera, jo vetëm komunat dhe ministria, do të ti kryen disa obligime të cilat në duk janë të vogla, mirë po do të thonë terren janë shumë të mëdha. Po, nuk di, me përfaqësues të ministrisë sa mund të diskutojmë për çështjen e rrathëve, rreth rrotullimeve. Kohëve të fundit ka shumë në fakt, rrotullimet duhet të zgjidhin çështjen e tollovisë në komunikacion. Mirë po jo çdo herë shoferët kanë një uri të mjaftueshme rreth këtyre rrotullimeve, të cilat edhe janë shpeshherë shkaktar të aksidenteve dhe tollovive të ndryshme. Nuk ka informacione të duhura se kur në rreth kush duhet të funksionojë, kur duhet dhënë përparësi krahut të djathtë, ka shumë dilema këtu. De facto, rreth rrotullimit janë të rregulluara me konventën e Vjenës, edhe ajo është decidisht veç dihet rregulli i rreth rrotullimit. Edhe unë një farë mënyre për shkak investimeve më të vogla atëherë po shkohet gjithmonë nga rreth rrotullimit, sepse duke pas parasysh ne kemi rreth rrotullime edhe rrugë nacionale, rrugë regionale që ndoshta nuk krospodojnë me gjendjen aktuale ose nuk krospodojnë me realitetin, sepse konsideroj që në rrugë nacionale dhe magistrale duhet që nën kalime dhe në bikalime që ato ose disnivele e që zgjedhë problematikën e sigurisë rrugore. Po, përshka këtë investimeve që bëhen më të vogla, atëherë bëhen investimet në rreth qarkullime, në rreth rrotullime. Ka edhe rreth rrotullime të shumë të mbrendinë e qytetit, ndoshta duhet të rregullohet funksionaliteti i tyre. Kemi problemet më të mëdha, do të thonë në ndërtimin e rreth rrotullimit të madhe këtë që kemi në rrugën që lidh Fushë Kosovën Mitrovicën. Problematika është se ka hyrje dy krahshe dhe dalje një krahshe, ajo është shumë problem për ta futur në funksion atë rreth rrotullim, do të thonë. Zakonisht nëse tek rrotullimet ka hyrje dy krahshe, me duhet me qenë edhe dalje dy krahshe, sepse është ma funksionale dhe del shumë ma let, po tash ajo është ndërtu, ndoshta në të ardhmen duhet diçka të intervenohet në aspektin e gjeometrisë ose në aspektin e ndërtimit të ati rreth rrotullimi. Po, ai është qashtu qysh është dhe nuk e di se si do të funksionoj. Rregullt janë të përcaktuara se përket hyrjes në rreth rrotullim, do të thonë edhe qarkullimit në rreth rrotullim, po është e vërtetë që kanë pak disa... Ndonjëherë ka dhe mungesa... Dijeve po flasim për rrethin kryesor tek spitali, shohim se ka patrullimet policisë në vazhdimësi në atë pjesë dhe ka shkelje të rregullave në trafik. Ka, është e vërtetë se kemi disa nga shoferët të cilët janë të rrezikshëm, ka të disa nga shoferët që i mungojnë sjelljet e tij, sepse gjithmonë trafiku e kërkon një sjellje, një sjellje të mirë, kërkon që të kemi një kulturë, një edukat gjatë ngasjes, të japim përparësi ndonjëherë, sepse njeriu nuk ka njeri që nuk gabon, të japim përparësi ndonjëherë edhe atij që gabon, të jemi tolerant, do të thonë, toleranca në trafik në mes të gjithë ngasëve, duke përfshirë edhe këmbësorët, sepse këmbësorët mendojnë se gjithmonë e kanë të drejtën e tyre,
pa absolut pa kur far kontroli, po... Këtë dhe desha tem që në momentin që shuin zebran, komësorat shpesh... Definitivisht këtu të jipet apel, duhet të jipet me apel, dëmë të përmes emisioneve televizive komësorve, sepse nuk guxon të shkel në zebr, ose nuk guxon të shkel në vend kalimin e shënuar pa për komësor, kur automjeti është në qarkullim, kur është në levizje. Kur shkelja në rreth në zebër ose në vend kalimin e shënuar këmësorve bëhet atëherë kur automjeti ndalet e ka shpejtësinë zero dhe jep përparësi dhe është në vazhgim të automjetit sepse ju dini që kemi tash raste sociale të cilat kemi probleme të mëdha çështje ekonomike sociale ande e këndej dhe shoferat munden me qenë jo të koncentruar sa duhet. Andaj edhe këmësor duhet të japë një vëmendje, duhet të jenë shumë të kujdeshëm gjatë qarkullimit në rrugë, të kalojnë rrugën sa më shpejt, jo me nxitim, po kur të vendosin veç me kalu rrugën, kur e shohin që e kanë të drejtën e kalimit të rrugës, atëherë të kalojmë sa më shpejt. E jo të ngadalsojmë dhe të kontrollojmë telefonin mobil dhe mos të jemi të vëmendshëm. Apo të kemi dëgjuset në vesh, po, që kjo ndodh shumë në rasteve. Edhe ajo është shumë rrezik. Pas edhe tek shofert kemi probleme të tjera të cilët përdorin telefonin mobil, kështu që të gjithë duhet të bëjmë apel që të mësojmë të respektojmë rregullat e trafikut. Nuk është trend më as mod që të vëzitësh veturën dhe të mos dërgosh ndonjë mesazh. Jo, është kështu. Jo, kështu është. Nuk e punon në çështjen e po thon telefonin mobil, por më ndonë edhe kufjet, një prej aktiviteteve do të ditur të policëve. Për shkak rrezikut që mund të shkaktojnë, do të kesh vërtetuar edhe për këtë arsye, besoj që edhe ligjvendësit do të thotë kanë vendosur, po ashtu edhe shtetet e tjera do të thotë që kanë ndryshuar ligjet e tyre me vetëm qëllim që të ketë masa më shtrënguese, sidomos ndaj përdorimit të telefonit mobil gjatë drejtimit të mjetit, po ashtu do të thotë edhe komësorët i ka disa kufizime gjatë përdorimit të telefonit, sidomos kur e kalon rrugën, do të momentin nuk duhet të ketë kufje, nuk duhet të rrezikon dhe do të duhet të jetë i vëmendshëm trafikut qoftë për numrin e automjeteve mos pengon, mund pajtuna, do të thotë është kërkesë edhe policisë Kosovës, do të thotë që komësorët apo pjesëmarrësit trafik janë të barabartë. Momentin që fillojnë ndonjë veprim, në qoftë se flasim për shoferin, mendon që të kyçë në rrugë agresore, ai duhet bindet që nuk është duke pengu pjesëmarrësin tjetër. Në një tjetër kohë do të thotë edhe komësorët në qoftë se mendon dhe ka vendin e lejuar për kalim të rrugës, duhet bindet mirë që automjeti në rrugën do thotë mund të vjen drejt ndalja para se të fillon. Momentin që është që automjeti do thotë ka shpejtësinë e lejuar ta çojmë në atë zonë, duhet patjetër që të pret dhe të kalon. Po ashtu kemi shumë raste kur janë disa vend kalime të këmësorëve ta çojmë pas pjesës së semaforëve dhe këmësorët duhet të jetë ta çojmë i sinkronizuar, do thotë jo vetëm çdo vend do të ketë semaforë. Momentin që lirohet qarkullimi për atë drejtim, do thotë shoferët apo komësorët duhet që të kenë kujdes që të kalon ai numri automjete me vetëm qëllim që mos bëhet ngarkesa në brenda udhëkryqit. Shpesh shkarkim raste kur komësori do thotë në farforme e merr përparësinë e kalimit ndaj mjeteve dhe vjen drejt ngarkesa, kështu që mund të kemi ato aksidente që përmendëm pak më herët, ato aksidente me dëm të vogël materiale, për shkak se distanca sigurisë në vend banimi nuk është ajo e dëshirueshme dhe mundësit nuk janë as që jo ofrojnë shoferve. Po, jemi në fund bisedës edhe pak, shumë pak ku kemi përmendet projektet. Vitin e kaluar e keni pas projektin Eduard, të cilin në kështu e keni shuajtor. Sa ka pas kjo efekt dhe qëfar projekte keni tjera në mënyrë që ky numër të bije edhe mëtej i dëmëve, i viktimave posa qërësht dhe bashkëpunimet që keni me aktër të tjerë? Jemi të atëshujmë që kanë qenë shumë projekte pas ati projekte, do të të që shka qenë evropian. Edhe vitin e kaluar, do të të në fund të vitit, kemë punu edhe në projektin të atëshujim botëror, do të të nga kombët e bashkume, do të të quhet dita e përkujtimit të viktimave trafikut rrugor. Po ashtu kemë punu në shumë projekte të cilat ne kemë paraprakisht shumë planin e punës dhe aktivitete ose kërkesa që dalin nga vetë strategjia, qoftë për shoferët, do të për sjelljet e tyre në trafik, për shpejtësinë, qoftë për ciklistët, apo më të ciklistët, dhe thotë përdërimi e elmetës, përdërimi pajisjeve. Kemë punuar shumë për mjetet punës, kemë punuar në sezonin dimror, po ashtu do thotë aktivitetet të cilat kanë bëjnë me fillimin e vitit të rishkullor. Në edhe këtë vit do thotë kemë aktivitetet të cilat bazuar në gjendjen aktuale, pandemisë, ashtu edhe aktivitetet të tona do thotë disa nga planet janë bartër p
për një periudhë ta quajmë më të vështirë. Ne vetë kemi kërkuar ato që të ketë prezencë policore në afërsi të shkollave. Mirë, po tash ju e shihni që disa nga shkollat kanë filluar që për shkak të disa rasteve do të kalojnë edhe na ndonjë në një plan tjetër të veprimit. Mirë, po puna policisë Kosovës do thëm është e planifikuar me plan vjetor, por dhe me kërkesa të tjera që dalin, që aktivitetet të jenë, dhe të të qoftë ato në që qumë teren, por dhe pjesa tjetër se zibrizu, se qoftë për mes brëshurave, fletushkave, përdërimit të rejtë e socialjeve të policisë, të ministrive, dhe po ashtu dhe të të pjesmare në për mediat të ndryshme, që për mes kërkesave, debatave, dhe të të sensibilizojnë një vetëm pjesmarë të trafik në ruar. Ne me këtë rast dhe të shkuzim rastin të ta qëmë të sensibilizojmë dhe të nëzisim edhe shumë përgjes në institucionet tona, qoftë ato nivellit lokal, ne përmenën si përmëzimin e semaforme, ke mundësi do të vazhduhet me... Kjo është që do të ketë bashkëpunim ndërmjet institucioneve. E rrethrotullime, do të thotë që Komuna Prishtinës ka disa ndërhyrje në rrethrotullime, të cilat sa do pak e orientojnë dhe në farë forme e obligojnë pjesëmarrësit trafik në rrugë që para prakisht të merë veprimet e duhura dhe jo në rrethrotullim. Kështu që ka punë shumë për të punuar, do të thotë ka shumë ndonjëherë për stres aktivitetet që duhet bën dhe të shkojmë në atë vizionin zero aksidente, i cili është shumë i vështirë. Mirë po, largë kemi për momentin, po shpresojmë që... Mirë po, do të punojt shumë. Viti 2050. Viti 2050. Po, vjen shpejt. Mirë po, shpresojmë atëherë që në 2050-ën, s'pas kam beti edhe shumë dhe 3 dekada, wow, shumë. Po, vetëm se janë skeptikë dhe mekanizmet ndërkombëtarë se për këtë vizionit zero, sepse normal që nën kolonelje potencoj që këtu është puna njeriut, nuk ka njeri që është i pagabushëm, kështu që është e pamundur arritja vizionit zero, po, me ngritjen e teknologjisë, ne po e shohim që automjeti tash vetë po parkohet, vetë pungaset, domethënë e ka dhe sistemin e frenimit emergjent vetë frenon. Ndoshta është mundësia e arritjes së vizionit zero. Po. Faleminderit shumë, suksese në punë juve. Faleminderit.